3 صد قبوك يلا بينا شو بقول يا برهان مساء مكروس بلوتو قارب زوجي قلت عني سألتك سألتك قلنا ضمك Aski sam ako vode štaš, aski džon ako vode štaš. E di? Ona doba, oj, falka. Skog u žogto. Kretito jem, kretito jem to pa lava. Konfon, tu tako mi gledaj da sedim, kato si, aj mu fono, što. Nu košt, mu fono tako mi međa vidim, nu košt. Čone vjetam, je to fira kre luka, kur džo sam. A se kom ba kur gledaj da sedim, nije se kom ba ovaj. A se kom nizor. Če, nizor, džu zor. Për
prej. A shtu bërë nga mund temi kontrata? Po, ja, qëllimisht, që mos me mujtë fatoni, me thonë njësër polici, njësër që kjo kontratë ku mund të shkru. Ja, me shkaj. O burka, e më bërë 50. Mërë në dy javë e që tjerët. Nga. Du kontratë në njësër mund të shkru. Sa këto orë në dhe bandit. Ai unë jemi pregaditur që fjallin e parë këmë e thonë, ma se s'ka ka në kejtë parë dhe qyru për fjallësëm, për sa më njemi për kejtë që kjo këmë e konë fjallë e ti. Dhe e së të marë në zonës. A jenë ti në trofë? Pala, po më në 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 më Hirvenon az matematikasın da mi yer? Paşa zohre mu nonsu si zemre? Mesa në shkut kontrata shuj. Edhe pit, lemo. Veç, hajde unë për thëmë shuqe për hajnë dhe mesra, pejt dëmletin dherë një, sa këtë nga në di ku ku drejtë në drejti. Në në qëre si pojë shumë në vjejë gudale, madhe, shumë raste. Një poshtë t'i kërë të mëllonë, se të të përpatë, se me mrisha. Ja. Shushe, mija. Mija, ma thonë, mija. Shumë një përhajë, edhe njësra... Shumë njësër me pëtë dëmëjnë, dhe? Pëtë dëmëjnë, dhe gjimë njau. Ne kështë në të bifohë. Jo, ti, ja, unë e kështë të rekëm. Ja, unë e prejnë aty të të shumë. Unë e fatën të bëshku se s'pili ofërt me nërgjatë. Jo, jo, në ndukit qaj në shpit ka dhe isë. Aj, qu. Po, ju shkëtë të përshkisë atje. E, kësmet, të më hëmë në shimë ka në vatëlejtë. Kanë vatëlejtë, që jus Kom shprejse në mollë dhe që ta këti me thonë që jom kumë edhi këve që i tratë do, sa me nësëmi. Patron Heza, kur të du me shku me pushu. Me bomë në le lukëta, në dy lejtë në atës të tjene. Nëse, nuk kërë nëse, kërëto, parën të nëse. Patron Aullodhe, hajde ku po bishedojnë pak të qërë? Përështë, për ku gazmen. Asë një fjojë nuk të rrej, të folja ki, e ditha që nga zemë, të tha faton dhe dhe dokut, që nuk e mërën të honë në spjetohënin, du të i kom jetët krejtë dhe të tërkashë, kashë të zusë kjo për që nuk. A një dhe trajimi pakur të duke, ja? Po, në fardeshe, po, mira, pa petë mira. Shkosë. Shko, pra, Mome se mosëm kobra sa që t'i është. Dhe me fuj! Po, ama. Ma që dhe njone jep të tonë ti po fuve mu autosijeri. Rajmë fatore të levanë, me ka vijim shto. Ma se zga si ko pan të me shumë shtrejnë. Shka ka vre, shka ma ne? Ha? Se nuk fjesin nuk një. Që po t'ma? Ha? Që po t'ma? A pe shumë dhe njone? Sa? Që po që një brej që tonë që tonë që e ko t'ar? Po të ubiqë kërë taksisti e mështë. No, qërë dhe qërë e të këtë ushë, le taksisti, qërë e kërë.
Nu mă să mai nu se promie în ultimul că deci o nemorzu. Ce da? Așa, nu pot du nume furfata, mi-a dat și ca aspectul. Te iub el, mă. Nu poști că eu... Vete! Cu pe fapt, ce-a fapt? Nu se prima patra a jertat și pe tine. Alo. Ca e mai întâi mă rămână să trebuie de avea de zile. Să zic pe acum. O dăm cam, să acum. Ok. Hai. Cum? Cam, să mă lua pe intui, începi. N-aș ca tu în Șipnia, bro. Eu cam zi aș ca și pe Cacosova. Ești unde ca... Cum Cacosova? Cam zi, între timp ca autostrada, aș părinte ca mai zi la cam zi. O, că ce dar cum fără lui stai? Cam zi am. Nu cam zi ca și cu te hermeta, cu i ca vom zi. Că da, da, eu ale ta cu care ești. Lor de prom ca ca și cu ta cu care ești unul cu tot. Gom, e ne mete ce ce ce. Eu, eu, hai. Ot shkoj se o të prit lija. Dhe që u të mëse mënë në unë e gëmë qëna nuk e lija. Sti s'ki shka më qëna, në tonën nuk e bënë ti me do të lakë. Në tonën në shumë, nesër nuk e të tonën. Pos, nesër fatar. Fatar me... Po, dhe nesër... Kap të kuptan fatar? Në klutëm, po me shku këmë thu, duke nesër në bënë s'parë dhe një. Ska bëk se të më shku zhejnë, në gajtë patarën? Unë jem të tonë të nëse ti shpenzu. 300, 500 kimi morë që një, edhe kime morë shumë në kushtë e më të këndeshme, se e shetim dhe... Unë e qëta, patonë, patonë dhe... Pëse më po mëndam ati? A unë e që të mundua? A ti dhe dvjetë me mëndam, në volja rrugës tash. Kjo është këtë hajgore për në gajtë patonin? Që është që kje që hajgore në të betohan që a djonë në që të rësarë më stoshka? Unë e përthur në tokë e shirë, të më shrojnë qitëm se e përgumë më shrojnë. Në këmë vjenë spitalet dhe se besëm. Lutëm, rizatë zëtë për të më. Në këmë vjenë për gjeqë. Shka me bo, fatër më. Shka me bo... Fatër ku ti prite që tremë një akotra, ti me prite dhe dirin të onën. Nuk është e shumë gratë, fatër. Hiq më asë që ke e funit, fatër. E funit o, edhe që nuk e morre. Unë e këmë vjeje para të gjithëve, mas të imartë të finitër. Qëto që do tëmë? Pasha, adjo që e këmë se nuk e pojdej, rejshëm këtë dëmjën më losë, së këmë dhe tjene. Mono më në një që i frangëtëve, edhe fatër, i shola të një të punë, i të malonë të fjolë me ty, edhe me qëtë, se dhe ajtë një më marrë raske, ma e kështë më e aja më këmë. Hisa. Frizersi, fatë në sirëve. Arizona. Po fatërë. Zotë i bota nisa në të fundëne, në rrasë dhe nisa në modë, këve përna i modë. Vumë kanë shumë me ne, me kërë. A kam zonë në shkabete, a të folti me këtë rrësini në këtë për me sërë një. Shumë në fjo të folti. Jo, për që përse në të mojë. Unë e kurë, në kurë, zdi. Unë e dje kam posë të bërë në omi, që mu më ka o shumë kështë me këtë turbën të të pa, që më bërë e këtë dalëmëre. Unë jem të pritë në istra mu bërë. Ka mu bërë kushte që shështë më të mira për ty. Valë lopë, unë e pjetë e kësa në nuk i këti, dhe të shë për të. Ti, i shëllë, ti hajë, të bine qëtër që e mërë dhe asë. Unë e marua. Nuk jetë unë qështë. Rëndër të mbërë, ta në të mbërë. Qështë, marova kënej, marova dhe i kabojësa, besë kënej. O nërë frima, pesatë. Natën, për të ndërë gjumëj, se bona për 50 sekunda, qëllë. Kjo është luft, kjo është perak, kjo është magetim, si që të nëjma, në të bëllë të mbërë. Qëka është ashtë puna, përbërë të shka është në kalëzënishë? Ja, ja, komë në nëshkru në Isra, dhe pimë... Ka shafë si ka marrë të marrë, ta të dijen e ka disë. Ja, e që kërë. Jo, jo, betë të faqë të marrë. Ti i shumë. Betë të faqë të marrë. Ja, ja, ja. Ta të kështë të për marrë nëmë që ka marrë. Jo, e ka të dijen e ka marrë, dhe të qimë një njerë. Ka zë të nishë? Ka zë të nishë, ka marrë, që të marrë. Shka? A se skryjë për njësër? Jo, hiq, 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 skryjë, ne i sra, unë e veç këmë të shohë, unë e veç këmë të rëgjë.
Unë nuk di çfarë bëjmë nesër. Unë s'ja folim më kërkuj me hiq. Ata më bërë shumër. Si e? Allah fija, aje në gozu. Olha o que eu vou fazer. Apo i dhe ka me atë, si tu. Gjera i dhe për të të zonë një shka. Së të të këpallore. Nga patër. Kontrata i shumëve dhe i shumëve sëtë. Nga. A ty problem nuk kam se zuzën në limit një që i shtatë një. Orë të dy vje, një kanë. E ti që i ty vje. Një shtatë një. Nga. E të shtatë një një, ti një 2 milion i nëzirë të në dyqyshë në gjemë një vetë. Gjënë, të ja të borgjë, një një vetë. 5 milion të mili herë, në lukë ka me disën 5 milion në botë, të ratë jetë qëtë posë. Në gjënë, të në të edhi një shkabonë. Në gjënë, të në ti, se ty të vjë shumë bove, të ashtë në gjënë, në ndërtuve, me rritëse, me punohë, në një, ti ato në masë një vjetë, dy vjetë, të kalëzën nga ta kuri këtërë, dhe ato që ato. Në gjënë, që mësë me hitë e këmë kredija, në gjënë, heqë. Në bërë në kontratë në cërë, sotë. Jo, jo, këtë i bjaj sotë, ti bjaj, këtë brato ti bjaj në gëmë, po ti bjaj që në gëtë mi, në gëmë edhe në to. Ti rahimi të njënë, ato e dinë, thash ka mujtë edhe dhe mu bo pasha një zëtë, dhe ashtë allo sotë a bjaj kontratë, nuk di veç me gjithë njërën, a i djemë gjithë si dekje e qëtë, s'ko qëtë se s'ku zonë për e ti pa ome. Ku? Fatën si e bre? A e bo më mutrani më lakë një dekë. Më bre më si e, mëse mërë marë qërë. Mëse mërë në nëmë një kojshë. Më bre poshë një qëtë sobre, poshë një zë që qëtë sobre. Po e në hoke e dreqit, po pasha rizorën e Zotit Bobën e ka para dhejës e të ne, që se në postu di shka dalavere Zotit më rafë. Nuk ka dalavere, ka dalavere, në asafë në në fundë se të nësë. Pse me fatër në pjeri po? Gjënde, s'ka më dhe bërë e më që bërë, më nuk ka vësi më shtu përqo. Pse o fatër? Nuk ka vësi, s'ka në gjopi se sene, nuk se punës në ka. Gjutëm, Vujë e stekën, të qënë ka pasit. Atër. Nuk ka mësëm shtimë, mënë mësëm të bakë të fjallën të të të. E dhjurë ato kejtë, nështë të shkatë. Të lutëm, kërsem, mënë e raporte e familion që që kena. Të lutëm, ka patë në qënë amrejë e stekën mësë. Unë e shtashtë të tire e këllu, për? Thire. Shtashtë të tire dhe këllu e sire. Thire bre kejtë. Krejtë ta në sështë në bëja. Ma mirë këtë dhe pasë punë në ty, kanëzër se shka është puna, unë një rëzë thonë, pashë... Nuk është vetë kërë këtë në sendë jo seriozë, të mund nuk e marë se asë një se nuk u bodi e qëtash, asë një gjohë nuk u bodi e qëtash. E di. Krejtë të jëmë, krejtë të jëmë të palavra. Prej momentit parë, një se nësë u bodi, thonë që kjo e këmë bodi e qëtu nuk u bodi, kur gjohë nuk u bodi, asë gjohë nuk është bodi. Këto unë këmë hi, këmë gabu, që këmë shku ma tutje përshka këtonin. Ishtë të fjallë, mo, këmë dhëmë parë dy personalisht, qojë, dojnë e shakit, asë këmë vetëm, asë këmë marë këmë, asë këmë këtinë këtë. Ta shmu këmë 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 këmë, sot këmë këmë këfundu. A ta mërmenja që... Gjus ma mërmenja. Por zot... Gjus ma mërmenja. A që mërmenja? Kada beqe dhe dishka. A ta mërmenja, beqe dhe shtondi. Ta krydo, pak digjo, më nika shore. Ki pak të një, ta tërë. Që nuk të kryhe që kjo punë, fatot dhe ladohi, bre të vesh pak. Që është gëmë të të kaderia? Që nuk të kryhe që kjo punë, a më në poti, sa ma qëkur, tashë në okurë që është tuja si boba, në kofshka të thëmë, valla, pilla, tala, tri herë, këmë të të fishë, në një si që. Së po pranë,
Jo. Anketon që shto se e më këton. Se e më këton. Anketon e shte tonë, da e në mujë. Ne, se unë e pas ta qesë, unë jem të, unë e di që të shku. Jo, unë nuk e di. I kej. Unë e s'ke di. Unë jem të thonë, pa, da një të mundohë që shështë në masë. Ti s'ka harë, kjo nuk po du. Kretë jem të palavra, unë e po thonë që jem palavra. Nuk ujë me shku në atë të jemon. Këte në sene nuk janë serioze. Për mu jënë jo serioze, unë e baba, oj, falke. Ska kur zhjo këto. Unë e me një krajinin, e ato, e ato, e këta. A me e mnodhë, së me e mnodhë, ka të mu gjysë më. Ka të mu gjysë më. Shpërëtën, tonën kryët. Nisë të një detonet e manuet e një zetit, tonën kryët. Ma bregur, tërshë që në sa njerë, dhe sa pëshetë ta. Që, për një sa, gjysore, 30 minuta, 5 minuta, rrugës janë, për një qëllit. Ma bregur, se kam shpirë të me. Ma së të dorë. Jo, pa shma zotë. Jo, tibi. Po së me kjeli, pa të shta se... Jo, isko, më ne të fërë. Unë kupe. Pa shma zotë. E shka me po, pa. A i kjeli, pa. Thërëmën të drajime të vjerë të në... Uqëve, ure po shpe për ta marrë atje, më shri të akëri. Sdo të me pasë për të fërë që... Që gjeni marrë me duborë nësat? Edhe dukat, të kërëmën e... Sdojnë e drajime, të dojnë telefon, të dojnë, të ma telefon. Po ti nukën e telefoni... Qe, ku se qa unë ma, po i pjeri? A qa unë e po shkim shpite ma? Qe, po firi, qe e firi? Po shkim për këtë e marrë? Rit, i s'ka shpite. Po qish? Ish, pi, qe të firin telefon. Unë nuk e shenë njëri, po një në pare do. Hajde të firin, lufta me mu. Hajde lufta me mu. Po njëpër më s'fale do t'i jenë, më se akmarë. Rit, pita fori telefon, prit. Po po unë njëpë të shkim shpite ma? Rit, se sh Qësë nëse të fundon herë të me, të zërën, ti është dishka i bindur, në së të fjoqë e për t'i thënë pash. Në isë të nëra 5, djezë e përkullë dhe sfisa shkërështë. Ska shansë. Pa këtë, në gjamë t'i mungërë, nga pak. Edhe, mi e për qitën të pomë. Që është mund të bërë në serin në besunë, nësë s'ka asë një vjetë për në shkërënë. Nga kush? Në mu. Jo, e e dinë se një këtërije, një dhe tjerë se pasha adjo. Në mërë, ju e një kështë në smenë, në mërë, në mërë, në s'kom tjetër. Që i s'kështë? Në s'kom tratë, s'kom më dhe me këtë. Me kom? Me këtë me kom në qëtë Amerikonë dhe për shumë e. Se në rritë që të kërbote, ty dole mjene të dhe lini. Po, shka të ashtë i nëse nuk bëhet kështja. Qëla? Si më zbojtë shtunë, do më thonë s'ka asë pomë. Ja, ja, ti, onën, prit, onën kanë me dollë mjedën, ga, dollë mjedën, të në unë e pakën më në kryshe, këse. Këse, sa në tënë? Jo, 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 këse pakën më në kryshe. Që shkira, ullu, fërë dërë është papën, njëse më në dollë. Po, këllë në kryshe, s'kiko më, atë të ti, përë dërë. Fërë dërë. Faton një se në da do, po kë grupë, po nëjse ato. Që kjo është firma, që kjo është hidronar. Hidronar, po, është faton në da do. Po. Mas një të të qëtu një qita? Qëto është mas një qita? Ko zhjelovaria? Zhjelovaria që sa që, dhe që faton në da do kështë? Po? Që po zhjelovaria? Propetit dame. Po, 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 përdi. Ullë, fërë dhe grupë, BLC, edhe në një logaritës. Për që dhe të e paska, dhe të ofte? Kjo është nëmëri certifikatës në zesë. Në nëmëri certifikatës të ofte. Këta nëmëri e tjere logaritë dhe të qëkyshtë. Qështë? Dhe të qëkyshtë. Në e shtë të e shtë? Për të rëqovë. Ta marë rëmë në të rëqovë. Në më tonë, ku e që shtë? Kishë mësë, mësë e dhe... Shka nëse nuk bëtë? Ka të bëtë, ti tash me ti bëtë? Shka, nëse nuk bëtë, parë të mërë që në mërë vërë me shumis njërë, se jo me që të bëtë. Po s'ka që anë, mësë e dhuj nëse nuk bëtë, të në madë në bëtë, s'ka që anë, po bëtë.
Foarte. Fatasie. De ce o să iau, ne? Nu, cu șteam de o... Uf, a... Ce știu? Nu e la fauna. Atan. Lipse el atâta și bună văzut, pa cum o să vrează. Nu e cu doar asta, ne pun haide, po, până ați ta și eu pot bine mă, să prână iar nu-mi fac, tu că ești legat de mine. Înțeam. Erre, te care ne sei, che se mo pico, bon, per far da tu bene a poco, come to se no, la fa prova sa cabile sa marche, tolla chi sho, fa fui fatone. O fa fui mo de shana mo stenda de scasse, pa sha mi za da che ho primo ben do sa tu sco, e le prime e pa si pa ci. Fui fatone de ne se mo da due, due mi ci ca per mie ca per sia. Në Rajfajzema, u pritë dhe pak njëre, se kam një pagu dhe njerës. Dishka s'po mundem, në të regumë. Në t'i qëtë gjëse qyshtë ljutën. Nuk ka si dhe tjetër, krejtë është puna që është masë mirë. Tajten, citën jetët këtë i zhjëllë dhe. Në tajten, kryhë që është e svitohë. Dhe se prasi gjona përna, edhe a duka e më një dhe të tërë.